Mediat e raportuan si të vdeku reagon për her të parë Mirushka Bashi dhe tregon si e përjetoj këtë lajmë. Aktori Mirushka Bashi ka treguar si undje për lajmin që u shfaqë në media, ku njoftoj vdekje e ti. Ai është shprehur se e ka marrë me sportivitet dhe i ka falur, por media televizive duhet të bëjnë më shumë kujdes me këto gjëra sepse janë të pafalshme. Unë e mora me sportivitet, janë gjëra që ndodhin dhe duhen kaluar, por me thënë të drejtën, një dy mesazhe që më kanë ardhur edhe më përpara një herë për tu verifikuar nëse unë jam gjallë, por edhe më mbrapa për të shprehur solidaritetin. Ishin të dhimbshme sepse thonin që kemi qarë shumë kur morëm lajmin, por kemi qarë shumë pastaj nga gëzimi. Kështu e formulonte një poete nga Italia. Kemi qarë akoma edhe më shumë me lot gëzimi kur morëm vesh lajmin që nuk ka ndodhur. Janë gjëra që ndodhin. Jemi në një fushë që jemi bërë njerëz publik. Është një tërheqje veshi nga gazetarët të cilët duhet ta rikonfirmojmë lajmin nga disa drejtime përpara se ta japin ekranet e televizionit, të cilat duhet të jenë sa më të sakta, nuk lejohen të tilla gabime. Gjithsesi nga ana ime falen, shprehur aktori.